Me fuqinë fiber, internetit të telkomit, informacioni, editoria, argëtimi dhe shumë tepër janë me ju. Vizitoni telkom.online. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV, unë jem Shuki. I ndrova plumat edhe me njerë për i në aksion se video në kalun nuk e kumbo outrën. Për shkak të ka bo telefoni edhe mas të i mbo pak ma shumë nervos si shka duhet më bo. Ok. Ndo këtë energji në shka. E ka njone që ku më kop të pika ma e vogël. Ok. Së po guzoj edhe mu quta shumë se pa një me. Shumë jo në këta. E une për krejt kom pluma, une ju ku më thonë edhe porzit. Më su gutni se krejt dhe ku më ju iluminum. Diku shkon ma për para, diku ne kopi ma lart, ma për mas. E dhe qështu. Tule u mjapet, knacin të abojna. Ok. Ok, ok, me njerë akcion, fillimi videos me full akcione. Ok. Ku gjok për e... Për e këshurim këtu shka ka bojnë një like video nëse keni bërë subscribe. Brabe. Broški bro, edhe që ato të kishe mujt me ik. Hinë qëtu, hinë qëtu, miro. Tash për tash o mirë, ta marrë edhe një energji. Në të nanjë, në? Okej. Më së gutë. Për krejtë kom pluma, më së gutë. Fokusohu pak shuki. Okej. Tu kap dikush. O, së më dhimbet asë një plumë kur ta fusë. Edhe ty kur ta fusë, tash të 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 të. Ako mo, se s'pa ta pluma. Okej, copë energjia. Qëfar Ramos, hadhe ku jeni? Shumë ke qënë të majke energjina. Të një për para ti e kishë ka i kom pak. Qështë po majke në energjin be qika që. E mos kom hëpë ha. Miro shuki ta shdush pu qecu pak. Më do këtë mision fajle të bo. Okej. Pu, që ku më kopë që to, ha? Sko që cim, sko që cim. Që energjia di që më ka ndashtej. Okej, ku marrë dhejte. Në të e po Marcellën. Që shpongon. Ej Pasos. Që ka ndollë. Kur gjo, vetëm hajtë të pështojmë këto pik tujtë. Hajde defnin t'a gjejmë, hajde, hajde defnin t'a gjejmë tash. Gjeth po, vet po hinë probleme. Mirë është, ojtë i mirë. Apet probleme ja? Hajtë. Qëfse kina me i po hina.
There's some equipment in the truck next to me. It'd be a shame to see it go to waste. Ce cum cop ce to? Pa! Expert eu përkëtlujen. Ka dole. Alea e në të dole? Skina dhe shumë ko. Here we go. There's gotta be a reason why they're going across the canal. Not bad. Pas që një qota i pas talon dhe e që tasha. Ullu tash, pusho pak, me frim. Am rive dhe i te venja? Një mirë. Apo i. Ajte, levizje. On a boat full of drunks and bullshit artists, I'd been a cabaret act. Shooting whatever came in front of me was easier than coming to terms with that reality. Se ring ta pedera e la mropa e. Hajde vazhdojmë ta shtu. Tu ti? Ti jo? Și cum eliminu șoc? Ați vet cu Moxie se de... Ii, să ne copa! Gringo? Dil, gringo, dil! Uzoj shme dal. Ku gringo? Ci dhe qaj që pëm thot mu gringo? A komo? Gringo. Pa tha jo të u bo mu më thot gringo. Shelt? Vajm. Op, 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 op. Me qelderen? Și unei mi-s paprit mă, sa? Energin Mikey. Aș ca să cum ce ai tot palid energin mai. Lupi më s'ko në esen që tut më shëftës. Me energji më s'ko bet se energji o problemi më i malë për momentin. Se po dalin si paprit ma sej si. Kishe në esen po dim po dalin. U ljoll. Qpe më marë frimën e. Uf, energia. Fancy seeing you here. Okay. Lei maktat çka do të bëjnë? S'ka më të çajum HP. Ku pe kopi që tu t'ke t'okfiri një është pronzje, që shkem t'i bo frrrr. Shako po shdo t'a, loja e glitch. I blocked out all my questions. Hero. All I thought about was getting the Daphne Bernstein before it was too late. Ma shpejt se mërët me kërstit loja.
Dishka ku më gjet, inshallah që ajo është kam duhet mu. Shka kam boj. Pa, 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 masakr. Na le tash muzikën. Kjo të merë për me pa, për s'ki shka bëjsh. S'ki shka bëjsh. Nim probleme shumë mlaja. Që shtu që shok shimi na video tjera. Pi që tu i tash filloj qa tiri li. Ju dua shumë shimi nimi që veç filloj. Ciao. Me fuqinë fiber, internetit të Telkomit, informacioni, dituria, argëtimi dhe shumë të tepër janë në ju. Vizitoni telkom.online.